A bep kom s'pi di që i kom një. Tu ka këna po qitë. Shëket të pësh, nuk pe di që i kom kom të minja, bep. Se të thesha nëse shbësh po, gën shpesh ti e bëjsh. Oh, zdesha bre qish me rejsh, ma shumë. Qumë qërë kush është? O, prit, o, prit! Qo del kështë kështë? O, Allah, ndurë të une. O! Nëse ke mojnë e kujnë e fistan pa hiri të menu që është i ju të tash vjen të lipë. Kështër mu si ke meti, na i kujnë anë i bërqë. U, a bim. A bim lobi. Kush? Lobi. A, pa, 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 E, se ti sira këtu. Kur? Kuna mi është mja shqitirën dhe ljonë gjyla ljobin për joshta? Kur? Nja qërsh ti mirë vesh me ta, unë s'kam punë. S'ja unë e këtu, jëm zhdu, jëm avullu. Mirë Roma. Ta mirë Roma. Mirë Roma. Hajde mirë. Që që e laba e mirë a mujte. A është e burë e këtu? Habibja të e këtu. Veç më shef mas ka ujë që që atje, si diti që po vjen ti zëti ajre bovë, zdi që ka e gjithë. Ku më rëve në delë se ka gjithë dëla vëzhijaj, më kam i të bërë së mi kalon porët. A përni me a? Ja, së mi kalon porët e më fikët. A, së mi cës më rëvon. Ku më kam zhu që është dëla vëzhijaj, prej që që thashe t'i rëne. Habib! A më urim që doa ju, po. O, lëllere është në shpitone. Vada! Qysh po më shefë është tonë këtë burë? Ja, ja, jem të ndërru një gjëpë të në kapilësi të ujtë të. Gjëpë nërkoqëja? Po, qëtu e tina të rjevë? Qëu se pëtë thirë ljobi, se kështë një farë muhabeti. Hajde, Habib, hajde. Hajde, darling. Ka dole, ullë. Ja, marhaba. Hajde, marhaba, ullë. E një si, shajti punë. Mirë, mirë, ja, mirë, po ti që shhupe burë. A u ljo dhe ishtë ndohë që të kara me kënu nga. Ko që shënë, dhe në kodër që pa. Po, vëllaj, ke kodër, vëllaj. Pasha lojnë. Që së pëtje morë dhe mund vetë, porët me të borë shburë, asë që telefonët, asë kur gjoha ditë, këtë të më tranu për më këtë ditë për darësën. O, basë, pëse për më gjithë kështu? Që së për më gjithë, porët e burë. Që së basë për më thu, burit pjak ke ikë? 75 vjetë. Hubës? Ula bua, di gjëm ula bua. Qëta është të thëllë me gramatik, dhje që bëtë mirë? Lap me paragjyku zbën, edhe ti e djatë punë, paragjykimi o shumë i keqë. Nga më njëherë të qesu në rajnin tamë të një të fëllë, lap nuk kom mikë. A është e vërtit që më shku, në shpe, po s'po të aqare, ti pi di gratë të sudin. Si hinë rani e kateti, tu e knu, tu e kolla ty, i harronë thmijin kënjena, ishin pas njërës, mëni pas subi, këshin pas tia ta rëhu me zveti, dhe ishin pas zhyti, ishin pas... Okej, ti këm loj, këm në rrëm. Rrini edhe pak, thisha se du t'mjallon lobit, por rrini edhe pak, i ta hiqë, uj, uj, du ko ishin mami, dhe bajaj, i ko pa ishtina në gjypë, e drejti quva i shkepa në përshpia, te i rrëdhavis ti këshe pas shku, se unë i fjese. Ke punë e ke pos që atë ditë, ta shumë Po, dhe, më falë visë një minutë, se për rranë ljobin që kena thmina, nuk kena thmi, halo. Që gujë, nuk thash për të në të cilbijave kësisane. Po, dhe, se ata si kanonat e vetave që te? Qështu la. Po, puna që së këmë dashtë të të rëzvarë pa e morë porë. Ja, ti, apo, ne. Hajde, hajde, ba, qaj. Lije, më rëzët një, zemë do të lipë, do të ka kënena. Se? Shka marë puna jote kështu. Hajde, së të mirën veshën e te. Po, bë që e erdha. A i të më njohë ku shëmë? Po. A i të ditë ku shëmë? Po, prënori restoran Babinës. Parët, për janë. E, dhe që kënej, që kënej, vla, më e që dherë, se kënja është një farë të dirin zi. Gjellam që kënej, jam do të thonë, parët, ej. Që dhe të parët? O, ka unë të, o, da i. O, ka unë të pëmësil, që është të se mos e jam kesh pëtensionit njërën men vjetë për. Po, edhe tona senat ti kam botë qysh ti ki dash, jo pi du 15 karrika këtu, shëndetje, këntarin, respekt për juve, kërkojnë falja, ama kjo është një farë dilingji, e zdin është ka zonë taksirat e aty. He, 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 dala vëzhja ma dilingji, jo, dilingji o fjallë aronë. Ok, janë bjerë pare, në është me thonë fjallë trona, zerë i pare, e lonë është për punë teme, ok? Anë 3.000 i mjetë, Ti që të paskarë punë e jo ta, që s'pak të ki punë në strana? Po t'i abatë, si për jeso. A kam metë në 5 euro? Po. Parët e mija i du? A, në më se shumë. Zeri parët? Zeri parët, thash. Ashtë t'ja po bashkë shkoni? Po t'ash. A që? Prit një? Jo, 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 ati, desë, mos më dhe ka dira, atë këmë. O, ja, bëndë të shka u lapë. Respekt t'i e gëntari i mirë. Atë notë këna kalu bukërë, atë këmë respektu t'i atë. Po, po, fajmë një sh Jo, dhe mu më ka me të bërgjë. Kënë ka lëzu këtë këshitë të tina. Repac, nga pëse të mërënu me fjallën konak të tamë, të shumë konë, së tërkonë, të shka ka lëzu. Po, ola, a di që shë punë, ola? Këta, këta. Ha, bra?
Unë në konak tonë, në po? Po. Po që ai restoran të jemi, i kujna buha, jute a jemi? Ajo, shte jute, për nga të shafir. Ate, tim gjitha në mund konak të jemi. Se, më rëshat bona? Unë me stafe, me krejt, ty t'kam nejtë, që shkrit, jo pido 15 karika, ta përzirit edhe i herë. Jo, e respektojmë këngëtarin, na respektojmë ashtu, këto pa tjetër, zdo këngëtar. Jo, pe duket menyje, jo, po duket pije, ata, këta. Nga, atë fulli drejtë. E ta se qështë ti kam pru unë e sanë ty në për ta ueli, na? Qërë drejtë që më të thamë? Ishtë sporë që kemë... Po, po, që të pojës kemi marë, qërë. Po, sa, shta, shfilë. Nga ke prit mire ketë, po, me t'kallë të drejtë, ko zhinë në nëshqimin, që kështë pas, po, të jeni vërdolla vërgjie, më shumë të zamë nëshqime që të parë. I që të parë, ka dhe ndërë. Tash kë ka orda pet po lip, unë së në më tiron fili. O, të kaj o burë, si mos jenë ma fel, se unë e më zërë më ta. Ha. Po ja punë e parët, 3.000 euro zëtë njësë. Po ma për lakë sarëse. Ale unë e kry ma sa nej. Po jo, ma sa... E, ato të rajtë, ato të marë shumë kesh. Ska lidhe burë, që merë mojë këto, mos e i kodë do vjetë. Për besë, që e lapë. Edhe psa dëllë do të mja fonë. Që lapë që vë tamë. Mos e më tërë telefon mu ma... O, kry kjo punë. Kry kjo punë. A i more po Hajtë, hajtë, tash më shumë shurla këto. Hajtë, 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 tiri, hajtë. Barëtore, e kitë ndalu me në restoran Babini. Nga shumë patëlam. Ti... Ka që shkoj anti-reklon, ko më të bo për restoran Babini. Ko me thonë, asë po bëjke karikat, asë. Kam ju hi kretë restoran të vren, e kretë kam tartë kam i thirë, së ti, dhe nëzhi kam shuk. Po, të në. Kam i thonë rrujë, më shkallit e biba, se ma, dala verzi. Kush? Sta banona, mo, okej. Kush, unë? E, që shumë pëtili, unë. Ha, ditë shumë i sotit, të në. A i mërë porët, mos mund, alë mund tash më ndirë të jamë. Në mëvë zote, shumë. Hetë, ku, falim lirë, hajtë, ditë në një, pëse lirë? Këdhe, edhe lëpës edhe ka në në gjia. Po, më rëllap, që fa një e li kokë, unë. Po, po, vëjtë, tash... O lap, bre, unë gjo lap. Tash mi ki 6.000 euro borç, mu. O lap, falim njërë shumë, ba. Jo, jo, 6.000 euro borç mi ki tash. Kur, be lap, s'ta haraj. Se 3.000 euro borç mi ki. 3.000 euro borç mi ki. Po, e di matematikën, 3 bojnë gjo. Qa është? Kur, be s'ta haraj. Ba, dhe kishë zemë dhe një. Halat, këqyre. Këtë pun, vish vlavi vlavi t'ja bon. Ti mu së më ki kur gjo vesh shqiptar, qina me zveti edhe lojt e borç për mu, kur s'ta haraj. Kur mi jep? Ha? Kur mi jep? Kur, ti qenë zot, ju këtja. Jep kur. Ja shaferizoj, do me thonë kur. Ja, ti japë se që mësu mi mirë kujna bërë që po... Më ka në orë punë, si më është. Hajme, dhe që kështë që shumë. Ha! Ajdi kësaj të ajsh, mi jamë! Shko, ha? Ku shokë? Në pastirë s'ki shorë. Në për qive. Po, abibit, sponsori, abibit për zvitë. Sponsori, abibit për zvitë. Sponsori, abibit për zvitë. Sponsori, abibit për zvitë.